Odlicza. Po pse bëra spotin me spot, spotin e mojë mështi dore në hezve, ku ku përmu. Ku për neve, ku për neve. Nuk muaj me hecë, se kom kome në vrone. Po për që ta e ngrisë. Po për që ata të ashtin në krojnë. Aha, ata është... Ku ku, di që për vrone, jo. Në bëne bre, se sa nësë është vredë, ploka. O, jo, gati jam. Bëne bëjnë për sa nësë është... Mëse ba, mëse ba, i gore për fej, mëse ba. Moje bre, moje se më në mon. Ku, ku, ej. O, ku ku për mu bre. O, ku ku për neve. O, i Santion, është ku më pash. Që te e kjo një ka një. O, i Santion. Pasha në mes. Ta më të e morë, kështë nesër nesër, të pëtë s'ka veje, vishë këtë shë. Shofër shojme në kamionit në hunë. Gjing. O, shuj. O, lovi, ma shkrina, ma në zama. Ma shkrina, ma shpe. Shkrina se kështu shkretëm. O. Ngriba. Ngriba. O, mirë, da. O, ma ngrinë, s'kem për shkuen. Shkrina, mu. Më se abit, me shëki, me shë, shë, shkriva. Shkriva, ju ngriva. Sa nëse zotë, po dhe... Se më është distancën e Covidit... Po që më rrëse ka shumë... O koma... O, ku ku fjallë, së më me inalë, së më më dhamin... O, a, që më po mirë... O, ma bre... O, ma bre, së më shfarë koma... O, ma drita... O, koma, shfarë koma... Fjallë, fjallë, ma kërë... Që ta ban fjallë, asa ban kërkosh... O... Po, edhe herë. Ba... Shina. Dhe që asë më fojnë, asë këtë ujë. Që ke, ishte fërtë pëtu dhe... Fërtë pëtu dhe se që të kërtë heshtë. Dhe më thonë që e gati me bo. Po. Zbzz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 
A, zansës. Laj madhë, t'lutëna. A, zëtë, shkame nuk kesh. Së në të kesh, anë me një, bë. Si në për të qeshur, ja. Me kojtë për me a veshkur për me nëj. Hecë, bre, mësë më shërdha. Pa, jo, mësë më shërdha te. Po, hecë, e kur gjësë të bo. Jo, s'po mëj me jecë ngriva. Po, le. A, jo, s'po. Pa, shë një zëtë. Loj ma të lutë nga shkrina. Ja, kanë më do këtë kanë me hindi për të gjenisë me këtë grine, kanë jetë me nga lanë qëtët. Dhe i njësë. Kur që më më banurë. O! Ja. Po, bëtë për më në ka qëmë bërë. Bëtë, më të më shëtë me keshë. O, gjëna, të kanë grija i gjishtë i vogël. O, gjëna, ajma i vogël, që po të mi se ki këtë. Ajmi ka hopë nga një papuqet. Qështë asë të prit autobusin, asë dhe njerë që të prit. Vloj ma të shkri nga të lutë, na. Nuk muj mu. Oh, ma ndodh mi. Shkronja, shë. Shë, shë, shë. Shë, madhe, shë, madhe, shë, e vogë. Shë, e vogë, e shtypit. Shë, shë, shkriva. Shë, shkriva. Shë, shë, shoku. Shë, shuj. Shë, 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 shë. Po, shë, e vogë. Shë, shurra. Shë, shuj. Shë, shuj, bre. Shë, shë. Shë, shkrina. Oh. Oh, vaj madhë. Ta ke më shëtë të sen? Shpia. Shabone. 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 Drejtohu. Drejtohu. O, zëtë. Shë, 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 shë.
Sorry, what's up? So magic.